Planetet mund t'i imagjinojmë si motin emocional të njerëzimit. Ata nuk na kontrollojnë, po krijojnë atmosferën ku jetojmë dhe marrim vendime. Neptuni, planeti i ëndrrave, ndjenjave dhe iluzioneve, ka qenë për shumë vite në shenjën e Peshkit. Shenja e ndjeshmërisë, sakrificës dhe mjegullës emocionale. Tani, për herë të parë, rreth 200 vitesh, Neptuni hyn në shenjën e Dashit, shenjën e guximit, veprimit dhe fillimeve të reja. Kjo do të thotë se energjia kolektive ndryshon nga ëndrra pasive tek veprimi i guximshëm. Njerëz mund të ndjejnë një shtysë për të ndryshuar jetën e tyre, për të qenë më autentike dhe për të ndjekur intuitetin. Ëndrrat nuk duhen më vetëm të ndihen, ata duhen të jetohen, por mesazhi mbetet i thjeshtë. Dëgjo zonin e mbrendshëm pa humbur lidhje me realitetin. Këto kanë lajmet e astrologjisë për momentin. Nëse jeni të ndje një energji të fort për më ndryshu, për më bë dikush, për më bë ma e fort, nëse tash po menonin që është koha, nashta ka lidhje me Neptunin. Pas na harru me marrë atë senin që e vënon telefonin në gjam. Po veç thoj që t'ju kallzoj para shumë që ka ndodhë sot. Sot jam qu unë, ka farë dielli, s'ko ka të pas. Ta noli këtë nxehje se shumë zhurë, po. Alo. Sot jam qu në 7 e gjys, fëmija janë konë flajt, i kum shtri do teshat që i kum lo prom. Tana i kum bo teshat gati, do me thonë me një çantë i kum shti këtë sana që kam i pas drona për kopsht edhe këtë sana që kam i pas runi për kopsht, do me thonë tesha, pampersa, sana për burr. Tana kena shku të kopshti. Nejt me ta të kopshti. Kum nejt me ta të kopshti. Tash kanë me nejt një gjysore vet. Shkova din shtëpi me marr telefonin se e kom lënë të mosh edhe me qitë do konto se tash në fund mujit nuk ka shumë pare. Gjithi qes paret me një konto tjetër, e din që mos më zhduk, se ka një herë apo din naj YouTube që e kam premium ose naj Apple apo din naj aplikacion më merr pare, baj që ato ditë ku s'ka pare. Të na i lo gjithë me një konto që e kam kështu për me kursi pare. Për shpjegimi gjatë. E unë vy këtë telefoni për mi qitë paret në konto tjetër, se më vinë mi qitë pak do benzin, jo benzin, po kështu, kesh me dy merë dhe na e kam benzin, a naftë, se kërë në Kosovë e kam benzin, këto e kam me naftë. T'ja qes pak naftë edhe shkoj të kopshti apet. Tana e kam plan mi qu fëmijën me një farë veni më herët, e qoj që elektronën gjithë. Akoma edhe këtnej, apo? Është një vend si kopsht, po. Është një vend si kopsht funksionon pa të rrin fëmija bashkë me prind. Do me thonë, kur e kona elektrona e vogël gjithë e kom qu që aty, edhe thash sa me shty ditën sot pak, shkojna aty. Tash për shfrytëzoj kohën edhe ta bli do qumsht edhe do kese edhe kësi sana. Jej, jej, jej. Një, dy, tri. Okej, vlogi, unë e ku marrë në shpi, edhe ku bo pak gjizë, ose si shmand me vizë. Ku bo, tash si runi është flajt, e kam menën me mush kodën pak, me këqyrë në YouTube, në i thënë, një gjysore së të muj. Truna të këqyrë pak televizor, që tash, unë fort kam nevoj me një më lo. Në Adri, femna e shkrit, kam e bojt këtë tavolin. Tik mrena. Shtesh, jam të montu këtë tavolin që të shrova t'i kom shti. Veç kam i shtjellë pak më thellë. Kak, për pak kështu luj se diqysh sa mirë e ndreqa, ke gjithçka ke mirë, e të nas hike në birë, një farsanën qështu, po e shke gabimi që qështu shtrafat. Po do fke një herë me këqyrë a janë të nalt, a të poshtë, që këto pi, pi moj kanë shtrofa, do me thonë sot mësova diçka të re. E kuku, disa i roshën fije, keshte thy kejt. Se kom ditë që është kaq e madhe. E shë kom e këte mund tu. Po, mirë, super. Anne, tamam bu. Mhm. Më Anne, kam bu prish këto bunlar flokë. da eçki bu. Anne, Në që mi pri se jam konë Kosovë. tabi bunlar da Shkoj mirë që po dolin kështu të naltë. Veç që kjo bravo. Bravo që kjo bëte. Po që kjo bëte më pronë. Kjo pronë është. Mama kjo pronë është. Apo, a? Kjo pronë të mëriu. Që kjo, kjo pronë është. Aha, kështë është e jemja. Jo, kjo jam është. Kjo pronë është. Mama, kjo pronë është. Mama, be careful. It's our house. Look at the kind of cute. And then safe. So our jug. And then Normal, i lidhu qëtu me një lastik, e ta nave që shprije qëtu. Se di që s'pe baj qashtu. Sticky. Herën e kalum. No, jamos. Oh, the new frog. Që kam e pri qëtu. It's the frog. Okej. No, no dancing. Mama, no dancing. Okej, më fal. Si pas Alex Runës, nuk guxoj as me kesh, as me knu, as me këcy. Mama, I'm not gonna move Luna frog. Mhm. Jeg kan bare tjekke frog. Sist jeg ga på sånne frog. Sirone? Po, ga på sånne frog. Jeg ga på sånne frog. Tjekke. Man ga på sånne frog. Mama, be careful. You must be super Anijet, mama. Mia, Anna. Është e mia. Tash po duken shumë më mirë, më shëndetshëm. Mama, tash e mia. Se dim që do, që do, nuk e se kom pri. Po na i frizer, vëtë që kjo pas kalu të shoti prej flu. O, S'të ma nisën pishot qëto, të preshto. Mama, se më që kjo, qëra që më bo prona, qëra? Qyra shumë bo. Tash po duken shumë ma mirë. Mama. A din si janë të bo rafsh vetës, po për një po duken ma mirë. Sikur janë shumë të kalda në fund. Mama. Hebe, shiko. Ka kasha pas ke bo, kete pas ke ly. Kur po ma he. A besoni që kryt ato më liru që i prej që të flok. Që ik energji e keqe që ka me qëtu në moja. Flugë. Mo be careful. It's not. Help. A kjo po fli fluk. Yes. Okej, tash kam i kri. Mos e din ku e kena kronin? Jo, se din ti. Kësh jo kronin. Ana? Shkau që shërak është për këtë të sen, hina unë e mbanja, sot ndoshta me marrë një par do trenir nga tronës në maqinë që janë tjerë, për me ja vesh për me shku në market, po të na mu kitu në flukt, e shkova i preta. Unë që një dy orë jam të fshi, këtë jam nërsit. Sa sene në kupos në për tokë, sa tisha, sa lujna, sa bërlogin, ku jam për kuzhinë. Tash gjysën e emve heka, se ma shumë si ka zonë maqinë. Siruni edhe truna janë lo, edhe t'ja gjej do t'isha që tash shkoj. Sot është dita e parë që fëmija kanë me nejt pak ma gatë në kopsht. Unë jam të hongër pak do gjis, pak të buk, të na nuk jam të ditë. A më janë nisë me shku në fitness. E, ma merr menja që shkoj fitness pak. Nashta nuk bëj shumë najsen, po veç pak hajt, sa me thona për dinja kum nis. Për ndryshe me nova me fshi pak qëtu, po me fshi muj me bo edhe kur janë fëmija këtu. Okej, ora është 10 edhe vendosa me shku fitness tash. Sot e pash sa shumë kom punu me vetën edhe sa shumë e, kom ndryshu edhe sa shumë muj me manipulu trunin tam. E, shkova në fitness, menova hajt para ditës s'ka njerëz, se njerëz shkojnë punë. E kur hina, se dit, a, jam të hi në diskoteka, shka janë ton ato njerëz. Edhe si shoh njerëz të ri, sidomos që do njerëz që janë ma të ri se unë, më shtin keq, edhe pleqt më shtin shumë keq, se më duket që gjithë po më këqyrin. Edhe tani unë se disha as ku është, as një sen, të më kapi që kjo ka, unë s'di as me ushtru. E tani thash, a din çka Adri? Heca, veç heca, heca, heca. Edhe menova, okej, unë un jam Adri, unë jam të shku me këqyrë punën teme, me bo ushtrimet e mia, sot më këqyrë kërkosh. Edhe gjeta do femna është në konë këtë me një qysh, edhe ja nisa që ato të qyshi. Edhe të qysh, O, të qysh ankthi, ankthi, kur ki ankth, një njeri që nuk ka ankth, nëse nuk mundet me kuptu çka jam të thonë që është, po më kopi ankthi, se dhe një plak e ulë që aty edhe të qysh pamja ka, pamjen ka ata qikat, nështë ajo ka veç t'i bo ushtrimet e veta, ama truni jem, ma bo ja, ky pedofili, t'i këqyr ata, të shko më këqyr edhe mua, bla bla bla. A vë që truni jem, t'i kriju sanet në tru. Edhe thash, a diçka, i shtina airpodsat, e më lëshova një muzikë tekno kaq shumë, që nuk mujta as minimo mendimet e mia, e i bona ushtrimet, edhe të na mo shlirova, shkova nej, ku i ken ma shumë njerëz, i përdova, përdora ato aparata që doshta mi përdor. E, ja, di qysh sot e kum manipulu trunin tem, jam bua ma e fortë se ankthi, edhe kum thonë se një herë e menova, hajt jam të shku në shtëpi apet, apo ndoshta jo 2 sekonda ku menu, okay, ndoshta një ditë vi më herët ose nuk vi më çto se këtu pas ka shumë njerëz. Edhe jo, veç e bona. E, edhe në faka kur jam konë në Norvegji, Norvegji, kur jam konë në Kosovë, ku më ushtru me trajnere, do me thonë do ushtrime PD, e që të ushtrime që i PD i bona, një 40 minuta kom ushtru pa pauzu, do me thonë për ditën e parë më duket që është boll, i kom ushtru kamt, ja, jam lodh, ama po nina shumë mirë, shumë shumë dopamin, e tash kur e- në fund, kur e, kur e kryta, e, kur i kryta ushtrimet kejt, të merr një farë vetbesimi, një farë energjie e mirë. Tana e kom ndru tekno, e kom lëshu një kongë kështu që më pëlqen, që më jep kështu vetë besim edhe veç kom hec kështu sikur është krejt e jemja që kjo fitnessi. Ja, që kjo ke shpjegimi sotit. Me shpjegu pak ankthin pi perspektivës tem, kur ki ankth, nuk i qef njerëz me të perceptu tyje, nuk i qef njerëz me të marrë vesh tyje, me të pa tyje, me di që ekziston ti. Edhe tana e menova, e pse Adri mos me të pa njerëz, ti po do shumë e mirë, ti je shumë e mirë, ti je shumë e fortë, shumë tatuat e forta, shumë senet, a din? Edhe pse ndoshta s'din mi bo ushtrimet 100% mirë, pse be mu tut, bro, ti je shumë e mirë. Qështu, kështu mendu. Ata të kopshtit, më kanë shkru se kena një farë aplikacione kështu, ku mujna me shkru, edhe qojnë foto, jo qojnë foto, po postojnë foto që kanë të bo fëmija e sa në vënë. Edhe më kanë shkru që Sironi shumë mirë ka flejt, se është esenca që në Norvegji, kejt kopshtet, fëmija flejnë në kolica, e Sironi nuk është kështu i mësu me flejt në kolicë, se në shpi flen në shpi. Se të më shkru dikush më habiti. Do më thonë, mirë që pas ka flet, po sot i pas kanë shti mrena, se sot është -9, e garantu konë shumë ftohtë, se zakonisht flenë si jashtë. Jënë po drum, po tash s'po di as qysh me shpjegu, është një vend si gjysë të aros, si gjysë mrena, ama aty është ftohtë si jashtë. E, zakonisht flejnë aty me kapuqa edhe me asi jargona të lashtë që hinë kejt në ta për kolicë. Sot për buk e kum bo veç një salot, salot. Do me thonë makarona, vez, salam, kastraveza turshi. Ja, unë pësë më për vi. Tash veç kam i qitë senet në për ven. Nashta mi hik enë të pëqine edhe ma merr menja që bëhet koha për mi morë fëmijën. Ka njëherë jam shumë njeri pa knasht, po sot veç mi pa fëmijët të hangër bukën që e kom po në tavolinën e ri, me këtë pamje me pak bor, tepër po m'jep energji pozitive, nashta që jam konë edhe në fitness edhe i kom rikëthy dopaminat në tru, s'ka me lanë më fitnessin tash. Ju keni dosht ma shumë vloga edhe unë jam të ju pru ma shumë vloga. Kështu që shihemi në vlogën e ardhshëm.